Mund ta përdorim fjalën dashuri? Dashuri, deri diku dhe mund ta përdorim se ndjenjat dashuri janë, mendoj unë. Mase është pak herët për të thënë që jemi të dashuruar, po ndihemi shumë mirë me njëri tjetrin. Ti e di që ka shumë skeptik ama në lidhje me historinë tënde dhe të Steve-it. Të vjen keq? Me thënë drejtën nuk është se më vjen keq që njerëzit nuk e besojnë, se në fund të ditës e di unë se si ndihem, e di Steve-i se si ndihet. Nuk është shumë e rëndësishme që njerëzit na besojnë apo jo. Rëndësi ka që ne jemi mirë me njëri tjetrin dhe kjo është më e rëndësishme aty. Çfarë ke bën re diçka ndryshe këto ditë që Steve është jashtë dhe jeni duke u njohur jashtë? Po, jemi më mirë jashtë sepse aty brenda kishim kamera tërkohën dhe nuk i jepnim dot mundësinë njëri tjetrin të njifeshim më shumë. Dhe kjo ishte pak problem për ne. Tani që jemi jashtë, është çdo gjë okay dhe jemi më mirë se aty brenda.